Nejdet Jarani prej Pejës, me që të ketë dhejti Mercedes, ka prunë sot qytetin Kel. Këtu në Kel ka qenë djali jem i Arbri, e si vjet ka shku në Kasuar. Kelin e Lamanej këtu në ka prunë qëtë farë pizzerie këtu, Ta janë shqiptar të hasit, këta burrë e gru. E tash po hamë drekë këtu me Nejdetin. E p'ju kallzoj që ka të shkojsh, ka shqiptar, ka musliman, ka njerëz të mirë. Të te i ka ushqimet halal janë këtu. E këtu tash me Nejdetin henu mrena, po hanë bukë. Na ka më më të Kosovës. Edhe më ka bo mirë, më ka respektu mu. Mrena të kon kë, kjo farë pizzeria shumë e mirë të kon. Burrë e gru me dy thmin të janë konë Gjermani mërgim. E zotë dhe bereqet në Nisë na kjo gjithë. Inshallah për të mirë gjithë. Të mirë, inshallah në gëzimi ja kthej. Zotit në ruft. Eyvallah. Elham që jemi musliman. Faleminderit Allahit. Në zhdetim ka prun këtu me një Tërstenik. Po, Tërstenik. Po, Tërstenik. Ata një pa janë Tërstenik, se po ta kry. Jo, Tërstenik më konë shumë herë. E. Janë ata, janë në Bern, janë ata. E, në zhdetim prun një sot, këtu në Kel, Gjermani. Po. Këtë e ka një farë valë miri, e, i dënin se s'e ka djali mirë, i vojtë në luftë e kejt, po me një punë më ke ftu valë mirë. Arbrin e shtime se pas ke shok, që atë më ke ftu pak. Edhe, tu hangë me pitëm, me drek, me amëlsina, me tana të mirat, se ky me grun e vet, midis Gjermani, jo midis jo, po s'ka i Gjermanisë, kufi me Francë, pas ka bon këto pizzeri, me hongër, me shka dush, kejt hallalli pas. Edhe ma njofti tu Kush doni me Gjermani ardh lypne këtu, veç Valmirin lypne. E me zhdet do të bereqet. Paç bo mirë baca Maliq. Inshallah.